Një ditë para se të qollohej për vdekje në parkingun pranë banesës së tij, biznesmeni Memli Begalla ka konsumuar një kafe me një prej personave të dyshuar si autor të vrasjes. Ky takim është zhvilluar në një nga lokalet në rrugën Sami Frashëri, në segmentin që lidh sheshin Wilson me urën e Lanës pranë drejtërisë së policisë Tiranë. Sipas hetimeve të prokurorisë së kryeqytetit, rezulton se Begalla ka takuar të dyshuarin Ardian Serezi, me të cilin kishte njohje të mëparshme. Hetimi ka zbuluar konfliktin e interesit mes të dyve në vitin 2014, kur Serezi ishte prangosur në lidhje me transportimin e një sasie kanabisi nga Tepelena në drejtim të kryeqytetit. Në deklarimet e tij pas prangosjes për vrasjen, Serezi ka rrëfyer se Begalla i kishte premtuar se do interesohej për nxjerrjen e tij nga burgu, por pasi kishte takuar 2-3 herë, nuk ishte interesuar më për të. Sipas hetimit, pas daljes nga qelia, i dyshuari Ardian Serezi ishte munduar të kontaktonte viktimën Memli Begalla. Ditët e para të daljes nga burgu, Ardiani e ka takuar viktimën, me të cilën kanë biseduar dhe i ka kërkuar ndihmë ekonomike në të holla. Pas këtij takimi, viktima Memli ka ndërruar numër dhe Ardiani nuk po arrinte të komunikonte me të, thuhej në dosjen e prokurorisë. Referuar hetimit, mëngjesin e 13 shkurtit 2018, një ditë para ngjarjes, Serezi e ka pritur biznesmenin pranë banesës së tij, ku edhe janë takuar rreth orës 7:30 dhe kanë konsumuar një kafe në një lokal të zonës. Pas kësaj bisede, Serezi ka telefonuar viktimën pas ditën e asaj dite, si edhe të nesërmen, ditën e ngjarjes, por pa mundur të komunikojë me të. Deri në këtë fazë të hetimeve, Prokuroria e Tiranës ka dy të dyshuar për ngjarjen, Ardian Serezin dhe Denis Demirin, cilët po qëndrojnë në masën e sigurisë arrest në burg, ndërsa po punohet për identifikimin e një personi të tretë që dyshohet të ketë ndihmuar autorët e vrasjes.